Nora Malaj, kënaqësi e madhe shumë. Më gjej tani një njeri nga ne të tre këtu, po edhe 1 milion njerëz të tjerë, 2 milion, 3 milion që nuk të duan. Po jo, pse do isha njëri problematik. Duhet të më kenë dhe cajna, si të më duan të gjithë. Faleminderit shumë. Të falenderoj, më ke marrë afër vetes. E një zemër. Erdhe vete, unë se thash gjë, ka stile thash ku do ulet Nora, pam pam, kuptoj shumë gjëra nga e ulura e njerëzve. Te këty pozicioni jot kuptova që më ke xhan. Kurse ta ajo qelpsia që ka më Zhaku, kuptova dinamikën për të qenë kështu role leader në emision. Këtova edhe nuk i lë vend lurës sa punë e marrë bëre mua. Zhaku është në program, faleminderit Zhaku që je gjithmonë dinamike. Urime për programin që do të nisi shumë shpejt. Mund ta themi apo bëra ndonjë gafë? Mund ta themi. Si ka mund të komplekse 1000 euro flasim pas emisionit, po s'ka gjë, të shkot në bar. Faleminderit. Gjithmonë kam pas si simpati në ekran. E di që këto janë edhe feministe, e shumë po normal që drejtori është goca, më duket shumë feeling misor, ndaj i them goca, por ato janë sonja e zonjushat nderuara vetëm sot për në panel. Lura më zhdukur goca më garipe në Tiranë, vazhdon të jetë edhe një mind shumë i bukur. Faleminderit që në program. Nuk e dia që ndaj këtë mendim. Jo, patjetër. Do të ishte e ullës të kishim edhe raporte zyrtare nga Shqipëria për çdo tematik, duket se është e vështirë të flasim me shifrat e dhëna zyrtare, por Amerika kishte një numër të lartë të personave që nisnin herët, që bënin më pak marrëdhënie seksuale dhe nga ana tjetër ishin përdorësit number 1 të Pornhub, një nga faqeve pornografike më të klikuara. Kontraste të mëdha, njerëzit që janë gjithmonë më shumë vetëm, njerëzit që kënaqen nga pornografia, Zhak? Po kjo ka ndodhur për shkak të pandemisë në fakt, ka ndodhur vetëm vitin e fundit, ose datat të cilat tregojnë për një largim të rinjve, sidomos nga seksi, nga jeta seksuale, nga zhvillimi dhe maturia seksuale, ka ndodhur për shkak të pandemisë, por edhe në shoqëri të cilat janë më individualiste. Nuk vlen e njëjta për Shqipërinë, e cila është në shoqëri ende kolektiviste. Nëse bazohemi në të dhënat të nxjerra nga UNDP-a të vitit të kaluar që thonin 70% e djemve shqiptar kryen marrëdhënie për herë të parë mbasi martohen. Dhe nëse shohim shoqërinë në cilën ne jetojmë, e kuptojmë shumë qartë që mungesa e informacionit mbi edukimin seksual është tepër e theksuar, i është lënë në dorë totalisht rastësisë, ndodhet edhe për shkak të kulturës tepër tradicionale dhe tepër patriarkale që kemi ne këtu në Shqipëri, pa menduar që kjo mungesë shumë e madhe e informacioni nesër pas nesër do të ketë pasoja tepër të mëdha dhe tepër të dëmshme. Të gjitha dukuritë që kanë lidhje me pjekurinë seksuale, me maturinë seksuale, me jetën seksuale, janë të rëndësishme dhe lidhen shumë ngushtë me zhvillimin psikoseksual të individit. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që nëse ne nuk i japim të rinjve informacionet në moshën kur duhet, në bazë të aftësive kognitive që ata kanë, nesër pas nesër ato do të kenë sjellje të papërshtatshme, të papëlqyeshme, do të kenë ankth, stres, frikë nga performanca, do të jenë të dhunshëm. Pse? Sepse edukimi seksual është edukim moral. Njeriu është qenie seksuale. Në vetdijen njerëzore ekziston seksualiteti dhe edukimi seksual të mëson si të raportohesh me veten, si të raportohesh me gjinin tjetër, si të kesh një marrëdhënie të shëndetshme me veten, me partnerin, por edhe me shoqërinë. Pra është tepër i qëndësishëm. I falet intervju Lura sot në 2020 të mos ketë informacion ku mjafton të Google-osh. Okej, diskutojmë më vonë për arsimin ndoshta Zysha edhe jep disa apele, po informacioni është gjithandej, interneti është gjithandej. Pse nxitojmë për të parë një sajt pornografik dhe jo për të marrë informacione për një raport të shëndetshëm seksual. Edhe një gjë tjetër të lutem më fal, edhe një gjë tjetër vetëm. Edukimi seksual është çështje kulturore dhe si çështje kulturore duhet zgjidhur në mënyrë pedagogjike. Pra duhet ketë mësues, mentor, familjar, të cilët në mënyrën e duhur dhe të saktë duhet të japin informacionet nga ana mjekësore, nga ana etike, nga ana humane. Pra, edukimi të bën njeri. Të njëjtën që do thoya edhe unë, po ke parasysh që interneti është pak si një landfill shumë i madh. Dhe ta hedhësh aty një të mitur për të gjetur informacionin vet mund të hasin në gjëra shumë të gabuara. Kështu që duhet të jepet në mënyrë pedagogjike nga mësuesi dhe në mënyrë emocionale dhe me afrimitet nga mami, babi, motra, vllai në patjetër. Për cilin brez mësuesi po flasim? Për ata që na thonin ndauni çuna dhe goca ose çuna të dalin? Neve na mori që po flasim për to të rinjt. Edhe në aspektin tuaj kam përshtypjen që do duhet të punohet shumë të kolegeve të nderuara që gjithmonë edukata seksuale kur është bërë, nuk e di nëse bëhet. Jo, nuk bëhet, është në kuadër të biologjisë. Jo, ja ta dëgjoj që të mos bëjmë line fake. Informacionin e fundit, paktën në 8 vite që unë isha zëvendësministre e arsimit. Dhe në këto vite që vazhdoj pedagogji në universitete, ja u garantoj që mësimi bëhet dhe nuk bëhet vetëm në orën e biologjisë, po bëhet
edhe duke u si kurrikulum më vete, duke u futur edhe element të rinj që lidhen me edukimin fizik, që do të thotë. Atëherë ndoshta mungon monitorimi i zbatimit. Ja, do ta thoja unë këtë gjë. Ka filluar si eksperiment, po mua më kujtohet do ndaj vetëm një qasi për të kuptuar sa e vështirë është. Është e vërtet që Lura tha që pse nuk e thirrur djemt, por është për rëndësishme përgjigja që u dhat, që janë mamat dhe gratë që duhet jenë të emancipuara, që të edukojnë edhe djemë dhe familjet. Këtu fillon problemi parë. Gjithmonë mamaja ka përgjithësi. E ka sepse është... Po babaj! E ka sepse... Babaj thotë, nëse pyet fëmija, shko pyet mamin se si trajtojmë gratë, tregon se sa është zhvilluar shoqëria. Jo vetëm aq, po mamaja edukon djalin dhe vajzën. Dhe djali dhe vajza bëhen mami dhe babi. Dhe atëherë kanë shumë më mundësi që të flasin të dy. Çfarë ndodhi? Në 1993, për herë të parë, më falë, 2003, për herë të parë UNICEF-i merr përsipër që të bënim një program, që quhej Programi Aftësimi për Jetën. Dhe unë isha një nga mentoret që do të edukonim, do të kualifikonim mësuesët. Problemi më i vështirë ishte raporti, si do të raportohej mësuesi me adoleshentin, duke filluar që nga fazat për të gjitha llojet e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, kur është ora biologjike që bie dhe kur është mundësia për ta realizuar këtë gjë, si duhet ta orientojmë orën biologjike ke djali dhe ke vajza, dhe si duhet që kjo orë biologjike të mos trëmbi, siç ndodhi në brezin tonë, që kur për herë të parë neve na erdhi cikli menstrual, po e flas me veten time në vetë parë, unë që nga i moment distancohesha me çunat se kisha dëgjuar, po të rindaj djali afër me, unë do ngerisha shtazan. Dhe të merë ishe shumë e madhe, të shkoj në shtëpi, po ime më që kishe kulturë mjekësore dhe vinte nga një familje tjetër, pra studuar jashtë shtetit e tjerë, bravo, e pati shumë më të thjeshtë dhe më thot, ka qenë një libër atere për ju vajza. Dhe ma jep librin, bravo, ma jep librin i është i 64-ës, kur kam lindur unë, dhe unë fillova të lexoj dhe kuptova çfarë ndodhen dhe atëre e para një u çlirova. E dyta se ne djem nuk i shikonim si çuna dhe goca, e shikonim si vëllezër dhe motra në kohën tonë, para erës re. Në këtë kohë fillojmë nga aja ke zhëja dhe këtu. Në ato kohë që edhe në martesë e shikonin njëri motor dhe vlla pas ca kohësh. Ka qenë drama akoma më e madhe. Edhe tani mund të ndodhi, por ciklet ky është një temë tjetër, se si ndrojnë dashuritë dhe se si fillon një cikël që quhet se jo gjithmonë seksi është i barabartë me dashurinë. Dhe jo gjithmonë marrëdhënia që konsumohet për një herë mund të ekzistojë për gjithkohën, dhe jo gjithmonë momenti që ti njihesh me dikë dhe ke tendencën për të shkuar ke ora biologjike, mund të jetë e gjatshme dhe mund të vazhdojë gjatë gjithë jetës. Nora, pse ti as kombëtar social për mesazhet që jep, sepse po të nisësh nuk mbaron kurrë. Pyetja ime është, do duhet ta kemi kontaktin e parë, atë pyetjen e parë që na shqetëson rreth trupit me prindrin apo me mësuesit? Kush duhet të guxojë së pari? Në fakt, kontaktin e parë, edhe shqetësimin me prindrin dhe me mësuesit, që në Shqipëri kanë çeduar fatkesisht. Kontaktin e parë e kemi në fakt me shokun dhe shoqen. Me më të afërt. Sepse prindërit e kanë të vështirë të kontaktojnë me fëmijët se bëjnë rolin e prindërve. Por në një moment caktuar duhet heqin spaletin e prindit dhe tulen ke shoku. Dhe t'i japin eksperiencën në veten e parë, jo t'i thonë ki kujdes dhe të fillojnë këshillat. Pastaj kontakti dytë është me mësuesin, po mësuesi duhet të dalë mbi rolin e profesorit apo të mësuesit dhe duhet jetë pjesa e edukatorit. Këtu fillon edukimi, prandaj themi që e tham me të drejtë Zhaku, procesi i mësimit dhe i socializimit nuk është vetëm të mësosh shkencën, por dhe të edukohesh. Dhe i treti, para ca kohësh, para ndoshta 7 viteve, unë kam bërë një libër, jo të shkruar vetë, me shtëpi botuese Albans, dy volume. Njëri është ç'po ndodh me mua apo bëhem grua, tjetri ç'po ndodh me mua apo bëhem burr. Dhe ishin 2 libra, janë 2 libra që unë ja u rekomandoj, me që është të sotme, për t'ja u dhënë prindërve që t'i ndihmojnë fëmijët kur baballarët e kanë të vështirë të flasin me djemt, dhe nënat e kanë të vështirë të flasin me vajzat si rezultati kulturës, si rezultati shumë arsyeve, është mirë t'ju japin këtë libër, sepse ky është një libër që përtej faktit çfarë po ndodh me ty, ka dhe ushtrime shumë të mira, që nëpërmjet atyre ushtrimeve, fëmijët çlirojnë nga gjithë stresi dhe shtyn pak orën biologjike për kontaktin e parë. Duraj, ke menduar si në këtë moment si do të ishte? Kontakti parë sigurisht që shtyhet nëse ti ke informacionin e duhur dhe nëse ti e di se çfarë po ndodh, cilat janë ndryshimet të cilat ti pret dhe cilat janë rreziqet dhe përparësi që ti ke nga ky ndryshim shumë i madh psikofizik që është i fundit që i ndodh njeriut.
Ka shupite që thonë, mos vija i momentin se nuk di që do t'i them, nëse do të më pyesi për njohjen me trupin. E ke menduar një E kam sekundë? menduar dhe nuk besoj se e Jo? kam me trem fare, do me thonë, me gati me zi po pres, sepse unë kam një djalë edhe jam shumë e lumtur në fakt për që e kam djalë, sepse dua të arrisë si do doja të ishin gjithë djemë shqiptarë që shumica nuk janë. Si do doje ti dhe pse nuk janë ata? Ma thuaj pak Pse nuk në janë, nuk portretin thuaj do të tënd. këtu në Jo, ma thuaj si emision. do doje ti ishte. Nuk do doja që vajzat njerë mos të shikojnë si një gjë UFO, apo si një objekt seksual, apo ku di unë se si mësojnë këtu që të vegjile, nuk e di se i shikojnë rrugë çdo ditë se si sillen, po që vajza është një njeri njerë, pastaj kemi sa dallime biologjike, që këtu. Jo, gocë, femër, dhe kjo pastaj trashëgohet edhe në kur je adult, pastaj kur je rritur, fillon diskriminimi, fillon keqtrajtimi ose fillon dhe alienimi, nuk është më patjetër keqtrajtim. Pra e shikojmë si specie tjetër, ku në fakt jemi absolutisht e njëjta specie, na ndryshojmë kryesisht organet gjenitale dhe pastaj gjithë gjërat e tjera na e kanë mësuar, janë role, nuk janë. Pra, domethënë nuk dua të mësoj që bile kanë filluar pak në kohë për kush është gocë, kush është çunë, domethënë drejtë mua më pengon pak kjo gjë, sepse do filloj të shikoj si një gjë tjetër. Kam përshtypjen, ç'a bosh është djali? 4. Po është në fazën që afirmon veten e tij në raport me të njëjtin. Dallimet fizike, pastaj është do mosha ku vjen bën shumë dallimet mirë që e ka fizike. këtë për momentin, se unë e shoh me besën time që është 5. Në fillim ishte shumë më amikevole, tani e ndanë për shembull shpeshherë kur vjen në shpike ne i thot bashortit tim ti ari ikse në dorim ke gocat, ke dhoma gocave, jo se do ato ku luajm. Ka kuptuar dallimin midis dy gjinive. Por bën këtë dallimin midis gjinive dhe është i nevojshëm për afirmacionin e kësaj periudhe. Deri në 6 vjeç pasaj në filleset e para të pubertetit, ta garantoj që do jenë shumë miq me vajzat dhe me djemt, sepse do të fillojnë të bëjnë sjellje të tilla që janë shumë interesante dhe po t'i vëzhgosh, unë shpeshherë i vëzhgoj këto grupet e mbesës edhe të fëmijëve të tim biri, të shokëve, të cilët bëjnë dallimin dhe njëra ka sjellje më feminile, është dhe provokuese më feminile, tjetra është më pak e sertë dhe kjo ka të bëjë shumë si janë raportet në familje. Raportohet shumë fëmia me prindrit, me sjelljen që ai bën në raport me mamin, në raport me vajzën, në raport me djalin, në raport me babin, dhe është shumë mirë që në ciklin për shembull para-adoleshent, babai ju të ndroni rolet. Sa i afërt është tani djali me ju, është shumë i afërt. Në ciklin tjetër ti të më i afërt me atë, sepse e ka të nevojshme modelin e bururisë. Keni vënë re kur jetojnë prindërit që nuk kanë, fëmijë që nuk kanë njëri nga prindrit ose janë divorcuar, që janë gjithmonë të kompleksuar, sepse nuk ka rolin e njërit prind që i mungon në raport për të ndërtuar të plotën. Po ja, për shembull, unë jam rritur pa babain, po fakti që jam rritur pa babain më ka bërë më të ashpër dhe më të egër, pikërisht se më ka munguar ajo gjë. Doja ta merrja pak mesazhin e si kishte ajo të portretizuar çunat dhe mbeti aty, zyshën deri në fund programi do e gri me shumë dashuri, dhe po më thoje që nuk e kam frikë këtë moment, do vitet më pyesni për çdo gjë, je aty, këta prindrit që përpiqen të fantazojnë, të krijojnë legjenda e reseksualitetit, je pro apo kundër kësaj qasje, më mirë ti themi të vërtetën, njëjës reale. Do ta shikosh edhe çfarë natyre ka fëmia, se s'ka një formulë, e kupton, po mua më kujtoj zysha, më fal, mund të thras zysh, se nuk e di. Jam shumë të knaqur. Mund t'i themi zysha deri në fund programit në ora moshën 5-6 vjeç. Mosha 5-6 vjeç është një moshë shumë kritike për seksualitetin dhe unë mbaj mend veten time, nuk do merrem me të tjerë fare. Së bashku me një shoqen time të asaj kohe dhe me një shok të asaj kohe, ne i shikonim njëri tjetrit gjenitalet. Me një kuriozitet shumë të pastë, dhe këto gjëra duhen thënë, se të gjithë i kemi bërë, por nuk i thot njëri. Pa asnjë gjë që do thuash ti, o po çfarë po bënin, janë thjesht fëmijë, duke i parë me shumë kuriozitet çfarë ke ti, çfarë kam unë. Dhe ideja është që po të hynte mami apo babi apo tezja në dhomë plaste shere dhe kërciste dhe në një shpull, jo në rastin tim, ta them sinqerisht, po ndoshta ndosot e kësaj dite. Këtu mendoj unë që duhet të stopuar direkt, nëse ti e shikon, nëse do vi një ditë që do ta shikoj fëmijën tim që po bën kështu me shoqet e veta, hajde ikim han diçka tjetër, duhet të thuash, do t'i lë të mbarojnë. Intonacion, do t'i lë të mbarojnë se sa të rrezikshëm mund të jetë 5 vjeçare, kupton? Dhe më vonë do flasë. Sepse nuk e kanë seksuale ata sjelljen. Zha ka pasur zona në Shqipëri që në fakt edhe organet gjinitale kanë parë bubu, vendi lig, vendi keq, ka pasur etiketime të ndryshme. Lloj emra, sepse kemi organet gjinitale në Shqipëri. Para 2 javësh kam qenë në një klasë kopshti, kam qenë në një kopësht. Nuk e di nëse ende të mbetohet të lloj etiketime, po të tmerrshme, vendi lig, zonë keqe, më thuaj. Po, atëherë dua të mbaroj një herë këtë që para 2 javësh isha në një kopësht ku dhash një mësim të vogël për fëmijët 5 të moshës 5-6 vjeç.
veç për informacionet të cilat në ato mosh ato duhet i din. Leja që duhet i marrësh mamit dhe babit, ndryshimet biologjike dhe fizike, fakti që ti sado që i vogël ke përgjegjësi për trupin tënd dhe çfarëdo lloj gjëje që ndodh. Edhe një kapse në kopësht duhet i marrësh leje gjithmonë mamit. Pra ke rolin e prindërit i cili është mentori jot. Për sa i përket seksit, marrëdhënies seksuale, seksualitetit, unë mendoj që janë akoma fjalë të pista. Është turp akoma ta përmendësh dhe është shumë e shëmtuar që në shekullin e 20 një marrëdhënie e cila simbolizon dashurinë, emocionin, ndjenjën, pasionin midis dy njerëzve, të jetë një marrëdhënie e shëmtuar që duhet fshehur, për cilën ne nuk duhet flasim, është një marrëdhënie që të etiketon dhe që të zhvlerëson. Jo vetëm kaq, por barazia gjinore dhe seksualiteti janë shumë ngushtë të lidhura me njëra tjetrën. Dhe mënyra se si ne e trajtojmë gratë tregojmë edhe sa etik dhe sa të zhvilluar dhe sa të emancipuar jemi si shoqëri. Po marr rastin tim konkret, sa herë që edhe në rrjetet sociale ka ndonjë tematik tjetër që nuk ka lidhje me seksualitetin, po me politikën, me ushqimin, me divanin, nëse argumenti im apo komenti që unë ka bërë nuk pëlqehet, ai nuk zhvlerësohet me debat intelektual, por me debat seksual. Pra, ti e ajo që flet për seksin, ti e ajo pika. Ti e pasër dhe i poston mesazhet. Puna jote rreth seksualitetit gjithmonë është një sulm ndaj teje personal, erdhe ti na tregosh që të bëjnë seks, kush je ti. Seksualiteti dhe morali janë ende shumë të lidhur njëri me tjetrin. Sidomos te femrat do të thoya. Sidomos, prandaj për mua çështja gjinore. Do ishte mua të ndryshe. Do ishte krenari, edhe këtu jam edhe unë një mendje, ju thash në disa tema do të jemi një mendje që në fakt nëse do të bënte një mashkull do të ishte sigurisht, fakti që një grua sfidon, thotë të vërteta dhe flet për seksin është një trinom tepër i rrezikshëm dhe njerëzit ajo gjëja që tentojnë të bëjnë është të izolojnë, sepse ti kur je izoluar nuk e linkime dhe nuk e njerëz që të ndihmojnë dhe të zhvlerësojnë. Po pse zysha në Shqipëri ne tani jemi 4 të çmendur që po flasim programe siguri, telefoni sa herë kam tema ne i përkasim një minoriteti. Ka ndodhur edhe një herë tjetër bashkë me qenë për temën e homoseksualitetit dhe njerëzit nuk kanë marrë për telefonuar, por ka qenë dita ku ne kemi marrë ofenza pafund. Dhe unë isha aq i lumtur, më vjen asistentja, i kishte ikur fytyra, ishte bërë kuqe jeshile, Amanda përshëndes, mos hajde sot prapë në atë gjendje. Normal tha na kanë marrë njerëzit telefon, çfarë nuk na kanë thënë. Në fakt dhe ne tani me siguri kemi gjatur debat publik. Po në shoqërinë tonë seksi, raporti seksual zysha është parë aq intim brenda kornizave të një shtëpie, brenda një dysheje apo një personi që s'duhet të flitet kaq shumë. I dashur Mali. Është trashëgimi kjo? Qasje? Kjo është frikë për të zbuluar veten dhe frikë për të raportuar me tjetrin. Ne jemi gati të bëjmë dashuri në thonjza nën feregje, ju ke feregjeja e feregjesë, të mbuluar dhe të shfaqemi të gjithë sikur jemi të moralshëm. Ky është amoraliteti më i madh dhe ky quhet amoraliteti dhe turpi më i madh që i ndodh në shoqëri. Pra, në qoftë se do t'i marrësh ta njerëz dhe do t'i fusësh ke makina e së vërtetës, për të parë cila ka qenë jeta e tyre gjatë gjithë kohës, unë ta garantoj që në raportin që ata kanë burrat me gratë, problemi më i madh i këtij amoraliteti që ndron se meshkujt tanë, që i duam fort, se unë jam mama djali, dhe mendoj që pikërisht tu fillon emancipimi i shoqërisë dhe jo barazia gjinore, se jam kundra teorisë barazisë, unë, sinor. Jam me teorinë e integritetit gjinor, nuk mund të jenë dy gjinit barabarta. Jo, mundësit të barabarta. Kjo është barazia gjinore. Tani që ta dini... Se s'mund ta thot një grua këtë gjë. Jo, sociale dhe kontributi që japim është i njëjtë. Atëherë duhet më mirë kuptoni, unë jam e para gruaj që kam bërë ligjin e barazisë gjinore. Ashtu. Kur as si ka bërë askush, por termin barazi gjinore, gjithmonë e kemi shitur keq. Mundësi për barazi gjinore. Mundësi të barabarta. Se çfarë ndodh? Ka një moment shumë të rëndësishëm në raportin seksual midis një djali dhe një vajze. Është momenti i parë. Jo, do ishte shumë i nevojshëm. Në momentin e parë të përballjes, në koshiencën e një burri është ose fitore ose humbje. Sepse burëria në konceptin shqiptar mbantet me raportin seksual, që nuk duhet jetë kështu. Dhe që edukohet dhe trashëgohet. Dhe ky burri nuk e ka problem të provoj shumë gra dhe madje të përgojoj shumë vajza dhe shumë raporte. Ajo që ta dhe Lura në rastin e Zhakut, po të ishte Zhaku mashkull, do ishte një ero në social media për seksualitet. Në këtë moment, kur ai X do të më fyej mua Nora Malaj, që jam në politik, më përdor fjalë që unë si kisha dëgjuar ndonjëherë dhe mund t'i them, moj kë, moj dos, moj ku diun se çfarë,
që mua as nuk më shkojnë dhe në portret, se me normalit kisha për sa gjëra do të kam për të unë sabe. S'do më vinte keq, se ka dy herë keqardhje. E para që të shan dhe e dyta që ti nuk e arritur dot. Po zysha ti e ka automatikisht se ke lindur femër, nuk e di këtë gjë. Jo, unë e di. Automatikisht. Dhuna verbale. Mund të ishe edhe gay dhe prap kë do ishe, mund të ishe aseksual dhe prap kë do ishe. Nuk mund ta pranoj unë këtë gjë as ti. Jo vetëm në zharkonin, jo, në zharkonin human, sepse në fund të ditës kur ti ke ato informacionet që ndrojnë, a ideali jot që klikon, apo a X-i që klikon, ty të lexon kështu dhe ti nuk mund të thuash që shiko se unë nuk çaj kokë. Jo mër njerëz, çajm kokë që ç'ke me të. Çajm kokë dhe mund të ngrihemi dhe të bëjmë një evolucion që të tregojmë që kjo shoqëri prandaj nuk emancipohet. Dhe prandaj nuk thuhen sa të vërteta, sepse akti seksual quhet si akt përdhunus, jo si realizim i një partner, një mundësie ku të dy të barabartët, njëri që mund t'jeti më i paditur, dhe tjetri që mund t'jetë më pak i ditur, ose më shumë i ditur, mund të mësoj njëri tjetrin. Dhe mund t'a duan njëri tjetrin, dhe mund t'a respektoj njëri tjetrin. Këtu është ajo që thuhet që njeriu është kafsh politike, që e bën veprimin, po e bën veprimin logjik, që natyra apo Zoti i ka dhënë kënaqësinë njerëzore për të sjellur racën njerëzore me kënaqësi dhe për ta bërë shoqërinë më të mirë. Prandaj shoqëria vuan dhe prandaj shoqëria shqiptare vuan dhe prandaj se ka problem fare të fyej, të ofendoj burrat dhe gratë. Dhe ke dëgjuar cila është thënia më e tmerrshme? Të bëfsha nënën apo të bëfsha motrën? Llogaritë se ku shkon fyerja më e madhe e ngarkuar me ngarkesën seksuale. Shqiptarët kanë frikë nga kënaqësia, e kanë frikë fjalën kënaqësi. Ti thuash unë kënaqem ose shijoje, e shohim si diçka gabim. Çfarë po bën kjo? Po femra nuk do ta shijojë, mos harro. Femra, nuk është qenie seksuale, do të vetëm lëm edhe bashkëshorte. Ky është roli i sondazh. Kjo çështja e brezave më fakt, kam shpirt. Ndërkohë në televizonet kombëtare shqiptare po prodhohen produksione ku vajzat diskutim në programe televizive kanë si e në seks, a je i egër apo je i but. Ndërkohë ne sillim një realitet tjetër, ndërkohë në televizonet tjera kombëtare seksi dhe si është ai apo ajo në seks, i fort apo i but është bërë. Po ato janë skenar. Edhe janë diskutime ignorante. Janë skenar dhe janë diskutime ignorante nga njerëz ignorant. Me thënë të drejtën. E të pyesësh ti, vajzën tjetër, që sa kohë nuk je e lidhur, sa ka qenë gjatë lidhja jote e fundit, a janë dakord prindrit e tu, a je virgjër, a si e virgjër, po janë çështje personale. Ajo dhe në një televizion kombëtar, thot jam e virgjër. Ajo është çështje personale, nuk është vlerë shtuar. Virgjëria nuk ekziston dhe ne që kur e kemi pranuar shkencën moderne, e dim që virgjëria është një konstrukt shoqëror. Anatomikisht ti nuk humbet asgjë, nuk të prishet asgjë. Himeni është në formë kurore, rrethore dhe natyra e përgatit trupin e gruas që të jetë gatshme për marrëdhënien e parë. Aty nuk çahet asgjë. Sa centrifuge kanë mundë të ndërlura modele të rinj në ekran që thonë jam e virgjër, si e në seks. Nuk i shoh fare ato ta them me sinqeritet shumë të madh që nuk i shoh ato emisione. Kam idem për e di për cilin po flet, as nuk kam fare kompleks. Nuk dua as t'ja zë emrin se s'dua t'i bëj reklam dhe nuk dua as ta shikoj, sepse kam hall se s'do më zësh gjumi nga çfarë do shoh aty. Po unë desha të dal diku tjetër që kam parë një sondazh për aca vites të rinjve të kësaj moshe, 20-22 vjeç, ku i pyesnin, a mendon ti se në martesë burri duhet ta pyesi gruan para se të bëjë marrëdhënie, dhe thoshin jo, është drejta natyrale e burrit të marrë seksin kur do ai. Domethënë ti që këtu merre vesh se si, domethënë s'do more një ditë ajo siç nuk do ai, një ditë i dhëm koka si të qefi, ka 1 milion arsye. Mos flasim për periodat e për gjitha gjërat e tjera që janë shumë të mëshme të përmendesh dhe fjalën period. Në fakt i bëre shumë faj tani tuk të të vi, madre unë ta shkëpus programin, kemi reklama, shkëputja është e detyruar nga marketingu, jo për shkak të lurës, ne vim pas pak në program ABC e pas ditës. Një kërkoj drejtuesve të ABC-s të instalojnë kamera Hayden, gjithmonë gjatë reklamës bëhet emisioni më i bukur. Tani bëhemi serioz, jemi në ekran në fakt. Më pëlqeu që të treja po diskutonin për çështjen se si zonjat e zonjushat kanë luftuar njëra tjetrën në Shqipëri, në politikë, në kulturë, në arsim. Ore edhe të lagjat, të kafe lagjës, keni ju, goca tani, ti Zhak, beson e pranon që luftojni shumë ashpër me njëra tjetrën? Po, luftojemi ashpër me njëra tjetrën. Është biologjike, është njerëzore, apo është kulturë personale?
Mendoj që janë të dyja. Mendoj që janë të dyja, edhe personale, por edhe shoqërore. Ka një mungesë solidarizimi të jashtëzakonshme, duket sikur që të vogla jemi të mësuara të jemi rivale me njëra tjetrën për të marrë burrin më perfekt ose për të marrë ato princin e kaq. Se u bë gocë lurës. Po, dhe është kultura e paragjykimit të thashethemeve të dënimit që kemi kundrejt njëra tjetrës është e tmerrshme. Është mos e zakonshme. Ajo si që nga shëndoshur, pse që nga lyer kështu, çfarë pas ka veshur, duket si fshatare, duket si lop, domethënë kjo është mos e normale dhe duhet ta pranojmë. Burrat janë më të linkuar, ne gratë jemi më pak të linkuara dhe totalisht nuk kemi solidaritet me njëra tjetrën. Se nuk ka lura pse luftoni ju njëra tjetrën fort. Është një humor që del në internet që është shumë i vërtetë dhe mua më ngre nerva sa herë shoh që kur dy çuna takohen me bluzën njësoj e bëjnë high five njëri tjetrit. Kur dy goca janë me fustanin njësoj shohin njëra tjetrën gjithë natë. Kjo është konstrukt social gjithashtu. Është konstrukt shoqëror gjithashtu si puna Himenit që po thoshte Zhaku. Pra i fusin në konkurrencë me njëra tjetrin, që të vogla që femrat kjo gjë ka mirë vjetën, nuk po që me njerëzimin. Që neve mos të bashkohemi dhe të marrim fronin. Jo, ne të luftojmë për princin e artë. E daj. Do kështë gjetur ti princin e artë një program televiziv? Princin e artë, ato të çunin që ke qef. Ajo s'ka nevojë për prit, s'ka nevojë për ta gjetur emision. Tani dua t'ju bëj një intervistë, ma thuaj ti, vetëm të jeni shumë strikte se ky program do mbaroj kur ose paktën do mbaroj, po. Apo strikte në përgjigje? Të sinqerta, strikte flash, por do mbaroj ndoshta vitin tjetër. Për shembull, Zhak, komplimenti më seksi që ke marrë deri më sot. Më seksi? Je inteligjente. Ashtu të lura. S'po më vjen. Mendoj, Janora, komplimenti më seksi që ke marrë? Je mami Nora. Atë Lura? E ke seksualitetin e fshehur. Okej. Kur i thoni vetës para pasyrës Zhak, sa seksi që ke bërë? Kur ndihem mirë me vete, mbasi jam kthyer nga palestra, kur kaloj një periudhë që jam shumë në formë, i them vetes, bravo. Lura? Me thënë të drejtën, kur po vishëm, sepse në kokën ti me imagjinoj veten më të shëndosh se që jam, e them, i shumë mirë. Zysha? Mbas Covidit, mbas i raq 15 kg tash, mundem dhe unë do njerë të vesh të shkurtra. Qa dashurje që është. Çfarë e bën më pak seksi një mashkull, Zhak, ma thuaj tani? Banaliteti, mungesa edukimit, mungesa njohjes së alfabetit shqip, mungesa emancipimit. Pra, të gjitha këto që s'kan lidhje fare me seksualitetin, janë një gocë e zgjuar që nuk e lidh definitivisht. Organi më i madh seksual ndodhet midis kësaj hapësirës shtruri. Nuk është në vend tjetër, është aty. Jo, organi më i madh seksual është mendja, çdo gjë nis me mendjen. Bravo. Edhe aktiviteti seksual nis këtu. Çfarë bën më pak seksi është Një pyetja? mashkull, po. Kur ka frikë nga femrat. Zysha? Kur nuk është gentil. Okej, një mbrëmje romantike ç'duhet të ketë patjetër për të ndezur pasionin e Zhakut? Komunikim. E më tani se seriozisht. E më ka më të shmënde fare tani. Shiko çfarë ke bërë ti në publik. Ajo njeriu që flet vetëm për seks dhe duhet të vinë në një amshor. Po duhet të ketë personi tjetër. Me triceps kështu fare, jo. Po duhet të ketë komunikim, duhet të më kuptoj personi tjetër, duhet të jem në të njëjtën valë edhe mos justifikohem gjatë gjithë kohës. Lura? Ti tërësisht i fokusuar te unë. Zysha? Të ketë një ambient romantik. Okej, mirë. Zysha romantik. Zysha një do të tolerohemi në ca biseda. Po se këshu e dua unë. Se kam kaluar fare. Jam këtu. Ke kjo pjesa këtu. Kënga më e përshëndjese për ty, Sare dëgjon thua. Po ti Ermal sikur ke pas eksperiencat mëdha me femra tani me gjithë statusin që ke, edhe për na bën si ekspert. Jo, nuk po bëj ekspert. Kënga më e përshëndjellëse, mendoj që nuk e kam një të saktë. Ke dy? Ke disa? Jo, mund të kem disa, në varësi të periudhës, ose të personit, të momentit, ku ndodhem, të stinës. Nëse nuk të vjen kënga, mund të jetë një jazz, këngë, pasionante? Po, unë dëgjoj. DJ, po. Një DJ që... Kam shumë, nuk të them dot. Një mix mes vibeve, mes energjive, mes rrymave, që thua Ermal të ishte fantastike. Frëngjisht. Mua më pëlqen ajo Tom Delanez. Shumë e bukur është edhe kërceva para disa ditëve. A duhet të jetë patjetër hera e parë magjike, Zhaku? Gjithmonë në Shqipëri diskutohet hera e parë. Tram. Jo. E kemi mitimizuar këtë herën e parë, ose dhimbshme, ose magjike. Ne jemi unik, jemi të ndryshëm. Personat që takojmë janë unik gjithashtu. Marrëdhëniet që ne krijojmë janë unike. Herët e para janë të gjitha të ndryshme. Rëndësishme është që ne jemi mirë me veten. Po lërini këtë magjinë romantike. Jo, duhet të thjesht ketë... Që në fakt jo të gjithë...
Po thuaj se gjithve s'na ka rezultat. Do të ketish mirësjellje nga të dyja palët, kaq, se s'është me të vërtet magjike, nuk është se mbahet më. Nuk mbahet më. Ti se ka vajtë. Unë e thashë, zisha, se tani do më bësh, ma nëziu jetën. E thashë, nuk ka qenë aq magjike sa që thuhet. Unë s'dua... Era e parë është dramatike më shoku. Prandaj po them. Pastaj vazhdon të mësohesh dhe kupton sepse të gjithë palët janë, të dyja palët, dhe mashkulli dhe femra. Në qoftë se mashkulli është i virgjër dhe u mbet virgjërim po atë në moment me femrën, është një dramë e vërtet. Dhe femra nga ana tjetër e parë, sikleti ndaj njëri tjetrit për të bërë më të mirën. Pikërisht pra se të dyja palët, nga që janë shumë, domethënë adrenalinën e kanë këtu, jo gjithmonë mekanizmi mund t'ju përgjigjet. Dhe duke mos u përgjigjur, është shumë e vështirë, prandaj duhet ta mirëkuptojnë njëri tjetrin. Këtu pastaj futet dashuria dhe dashuria sanksionon nëse do vazhdoj raporti apo do t'i thonë njëri tjetrit të dua fort. Ermal, duhet t'i them asaj të virgjërës në atë emisionin që po, mund të mësohet si të bësh seks. Sa jo tha, e dim, jo, nuk djet, të bësh seks mësohet. Po, kur ke mësuar ti të bësh seks? Unë kam mësuar, me thënë të drejtën, unë mendoj që seksin vërtet e kam shijuar afër të 30-ave. Unë deri në moshën 25-26 vjeçare, nuk e kuptoja, nuk e shijoja. E kishte rryma të ndryshme të muzikës. Nuk ishte i rëndësishëm për mua, sepse unë nuk ndihesha mirë me veten dhe nuk e zotëroja plotësisht veten, seksualitetin tim dhe trupin tim. Në momentin që unë kam janë ndjer 100% vetja dhe e kam zotëruar zhakun, atëherë kam filluar të shijoj. Kjo shijimi lidhet me eksperiencën, me karakterin, me të gjitha bashkë. Me të gjitha bashkë, por zbulimi vetës është kryesorja. Lura, kur ke filluar të thuash, po qenë ka seksi ky seksi? Nuk kam me periudhë të caktuar, do me thënë gjatë gjithë kohës, le të themi pak a shumë, me momentet e veta të këqija, po është një proces që nuk mbaron kur, nuk ka mosh ti në qoftë se je rehat me veten tënde dhe gjithmonë zbulon gjëra. Do t'i mshoj kësaj, le të më marrin në natë, që për femrat është gjithmonë më vështirë, se i duket si gjë më e turpshme dhe mendon se duhet prioritarizoj mashkullin në shtratë. Në momentin që e kupton që s'duhet ta prioritarizosh atë, po veten shlirohen shumë gjëra të bukura. Lidhje, unë pyetën e kam pak ndryshe për ty. Se di që do t'i bëj që përgjigjen si dhe të Olga, që në fejes jo dhe aq tha, po në martis ka bërë namin. E bërë me pyetje, luli drita, zysha si ka qenë lëkurën personale. Në thash, por pyetja ime për ty është tek çiftet të konsoliduara, kanë ardhur fëmijët në jetë, këto halle Vlaj dhe motra që thash i brezit tuaj, ka një moment kur në relationship partneri dhe partnerja... Do të them një gjë që se kam thënë... Nuk takojnë seksualisht? Se kam thënë do njëherë, as njëherë se kam thënë. Do t'i fik drita? Jo, mos i fik, isha fejuar me tim shoqë dhe kujtoja që në momentin që unë u fejova, i ma dhemi me ma, nuk do të bënin asgjë më. E kisha kështu bindje. Dhe shkoj një ditë si e bukur, bam, hap derën, nuk jera është derës fare, hap marrë, tani im shoqë më pa, jo, s'kishtë ndodhë gjë, po im shoqë hapse dhe më thotë mund. Ata ishin 20, unë u fejova shumë herë, ata ishin 25 me 50 ca. Do me thënë... Aktiv. Po, dhe më thotë mua, po qa po bënë? Qa po bëjë, thashon? Asjë. Po si hyre, thashtu. Uaj, thash si hyra. Normal. Po si më thë mua, po si ku... Ore, jenë vete ti, thash. Do me thënë muaj, aq më fyeu, që më duku si kur prinder më uli vlerën e prinderve. Unë tha e kuptova pa i që ti ishe një qype e vërtet. Dhe që unë duhet merja për dorën për të mësuar ca gjëra. Ky është realiteti. Ndërkohë, ka momente kur një qift mund të ketë bërë fëmijë dhe gruaja se ka provuar se ç'është orgazma. Më pas, kur çlirohet e gjitha dhe kur bëhen unë dhe ti jemi një, se jo gjithmonë bëhesh një. Ditën kur ti bëhesh një, si që tha edhe Lura, edhe Ylli, Zhaku, atëherë në atë moment është valsi më i bukur jetës, po gjithmonë e para është femra. Kolegët e tua, moshatarët të tua, duar trokasin fort, thashë vlla, fiki drita në maron kjo programi, por diskutoni ju zysha me njëra tjetrën për mungesën e kënaqësisë një raport, është tabu në brezat tuaja? Te brezi jon, neve kemi hyrë këtë cikli nënave dhe flasim kështu si kinge fare, po flasim gjithmonë në vetën e tretë, jo unë në vetën e tretë. Moshatare që të fëmora, këto tema janë tabu në brezave? Por neve kemi, unë kam fatin që miket e mia, ngam një yll që quhet Mira Pirdeni. Po, pritani të bëju namin. Ma hiqni strishën e lojrave, nuk do luaj ma sot me publiku, një kërkojnë djes, po tani janë momente fantastike, do të luajmë nesër, hiqeni strishën, po. Unë të kam thënë që ne të dy do emancipojmë shoqërinë. Dhe duke qenë
Si nuk të njoha në Kong, kur ishit në pushtet, isha bërë dhe unë një njëri me pushtet, Po s'ka gjë, pushtetet do vinë, po ti duhet ish një gjë, që unë të gjithë njerëzit i mbështes pa fund, sidomos gocat, që të marrin pushtet. Kurse çunat i mbështes pa fund, që të marrin gocat që kanë pushtetin. Gocat që kanë pushtetin. Nuse me pushtet, u gjet. Por ka goca me pushteti, nuk e merr mend çfarë buri jashtëzakonshëm që je, se je i realizuar në gjithë, nuk do të vi gruaja të thotë lekët vlla, po do të thotë i bëj lekët vet, hajde dhe ti bashkë dhe ndërtojmë shoqërinë të bukur, dhe atëherë shoqëria bëhet më e bukur dhe atëherë buri ndjehet në maksimumin e realizimit të tij. Çfarë do t'i thojë një gruaje që nuk e pëlqen veten e saj nudo, Lura? Që ka të marrë si shgabim. Zhaku? Që të punoj për veten edhe të gjej mënyrat se si mund ta pëlqej veten e saj dhe të ndryshoj ato gjëra që nuk i pëlqejnë nëse mundet. Me thënë të drejtën, unë asnjëherë s'kam pas një trup të manitshëm, po gjithmonë kam vetëm tek format se sa te. Jo, ke forma, po gjithmonë i kam thënë vetes, je unike në llojin tënd. Dhe je më mirë ti se sa të gjithë ata që kanë frikë dhe turp nga vetvetja. S'ka standard për këtë punë. Do t'i thoje ti tani, një gruaje që step dëshirat e saj intime nga frika se do të paragjykohet nga partneri. Unë i them të njëjtin mesazh vajzave dhe grave, mundohuni ta doni veten, rebelohuni, bëni ato që është e mirë për ju, mos keni frikë. Nga frika se mos dukem kë para bashkëshortit. Mos bini pre e gjitha presioneve që ju ka vendosur prindi, shoqëria, shteti. Çlirohuni, keni vetëm një jetë, bëni më të mirën me atë që keni, me kohën që keni në dispozicion dhe me gjitha mundësitë që keni për rreth jush, bëni më të mirën për veten tuaj. Lura, bashkëshorti thotë u bëre shumë e pamërashme, këto dëshirat e tua mbaj për vete. Ai e paragjykon për dëshirat e saj seksuale. Nuk e di fare çfarë them se i tha kjo të gjitha, por ideja është që se ti mendon që unë jam kë, po vazhdoj të jem kë, pra më falë, se jam e çik më ekstremiste unë. Zysha, kemi ndonjë mesazh për këto zonja që stepen për shkak të paragjykimit nga partneri? Në fakt, mesazhi shkon jo vetëm ke zonjat, po shkojnë ke partnerët. Nëse një burr do të jetë i të realizuar, duhet jo vetëm ta doj gruan e tij si objekt seksual, po ta dashuroj në gjithë qenien e saj, t'i japi mirësi, ta mbështesi dhe t'i kërkoj mbështetje në momentin kur ka çaste impotence. Dhe të bjeti e hapur me të, pasi i gjithë cikli jetës është një lundrim i gjatë me të ngritura dhe të ulura. Njëri është në garën e jetës, në fillim është burri që ecën përpara, pastaj rritet gruaja, dhe me rritjen e gruas nuk mund të rri një burr i vogël në raportin e një gruaje të madhe. Duhet të vrapoj dhe burri me vrap, dhe ndërkohë të rrisen dhe fëmijët që shoqëria të bëhet më e mirë. Është bashkëshorti jot si Vera, është bërë ai më seksi me kalimin e kohës? Ai është i papar, dhe tani ka mësuar shumë dhe është potencial, po vetëm njëra jam mbledh. Dhe ajo që jam mbledh është Stolej dhe i thot, "Hajde Ari, të bëjmë balet bashkë. Hajde Ari, ri me një këmbë." Dhe ai e kupton që nuk ka dashuri më të madhe se sa dashuria që t'jep familja, që të mbron shoqëria dhe edukimi që i bëjmë shoqërisë me këtë dashuri që neve dham sot të gjithë. Ndërkohë unë them nuk ka më mirë kur bën një program televiziv me njerëz që duan energjinë tënde dhe ky shkoi ashtu siç unë e kisha në mendje. Faleminderit shumë Nora Malaj. Unë e kam këtu ore puth tu e puth atje, e kam këtu ore për shkak të... Bravo. Faleminderit shumë Lura, goca e çmendur e Tiranës, e cila është po ashtu një mamje mirë, një bashkëshorte mirë dhe një DJ i mirë. Faleminderit që ishe në program. Faleminderit shumë Tira. Tani mund të vish sa herë të duash. Kush e bën ata botën e pasdites pyeti gazetari Valpeçi. Do vi tha. Tani do thot sa herë të doni do vi. Zhaku është në gjithande e gjeni, do të jetë edhe në radio në programin e saj. Do është programi i parë seksual në Shqipëri, mund ta themi? Jo, para meje ka qenë Çani. Okej, mirë. Nuk e heqi meritat. Nuk e heqi meritat Çanit, nuk e heqi radio dhe është gjë tjetër. Mos u për Çanin e natës atëherë? Për klanin e natës. Po, për klanin e natës, besoj. Unë jam besoj. e bindur që të bëshin gjë të bukur, dhe të komplimentoj. Faleminderit. Si mbështesim Zysha, në televizoret e tjera nuk thuan këto gjëra. Unë i them asaj ç'të duash me fal programin. Po sepse e meriton, sepse është... Si nuk u bëra budalla si gjithë të tjerë, po kaq i mirë Gela o Zysha Jo, gjithmonë. ti je i zgjuar. E di si jeti si personazhet e... E di si bëjnë ato të tjerat. Bullgarini, Albania, faleminderit për veshjen time, do ta grifare. Bullgarini gjeni tek Toptani Center dhe Ring Center. Faleminderit që mundsoni veshjen. Ne takojmë nesër në ABC e pasdites. Deri atëherë, Përpafshim. ju e dini referuar dhe nga temat që të bëni, se Zhaku dha mesazhe të rëndësishme. Shkoni bëni diçka dhe riktheheni nesër në orën 16. Faleminderit. Ciao.